Apologjin e ku. Në ullëm të rofshin ku fit nga mali, relike fshehu në rishon në përtjelin e vjeshtës. A të ditë kura ime vesh apologjin e fatit. A ty ku gjemojnë dajrët e krusheve. Ata që në visu pe bartin parajsën. Ata që në copra i majhe shpirti, më dham besën të vi batrës. Aty ku emri nuk harrohet, të vi tek bohemët që mbushlojnë qytetin e trëndafilave. Deri sa pi qumë zbuzëve të pafajshme, hape në mbrellat gazmore në emër të dashuris. Fërmimu bëft koha, nëse vi me unalës që më ka bërë me mejtë e rubrimi. Nëse vi me sandalet të zeza që shkelin heshtjen, nga kristalet e palcave let mëndezën qirin të kujtimit. Gjuha mu bëft cop, nëse nuk pagëzohem grua që ndrydh betejat furor. Shenëtërisja breka shpirtin me njëmi fjarë. Mos qof shanu se fundit fronit të paches, po që se nuk përqafohemi para kalorsve. Të valvitët lartë flamuri me dy krerë, në mes tehu i shpatës. Faleminderit.